Letonia i shtohet vendeve që do të kthejnë shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Parlamenti ka arritur në përfundimin se ky hap është i domosdoshëm si pasojë sulmeve ruse në Ukrainë. Në këtë mënyrë, të gjithë meshkujt nga mosha 18 deri në 27 vjeç do t'i nënshtrohen stërvitjeve të detyrueshme, ndërsa gratë mund të kryejnë shërbim ushtarak vullnetar. Duke nisur nga viti 2024, numri i rekrutëve letonez do të rritet vazhdimisht. Nga viti 2028 planifikohen që çdo vit të thirren 7500 ushtar. Kjo pritet të ndihmojë në rritjen e ushtrisë nga mbi 22.000 në 50.000 vet, përfshirë edhe trupat mbrojtës territorial dhe ato rezervë. Ukraina është një shembull i qartë që ka një popullat civile me moral të fortë dhe të përgatitur mirë për të zmbrapsur çdo agresor, tha ministra letoneze e mbrojtjes. Letonia e kishte hequr shërbimin e detyrueshëm ushtarak në vitin 2007, me rifutjen e shërbimit të detyrueshëm, Riga ndjek vendet e tjera baltike anëtare të NATO-s që ndihen të kërcënuar nga Rusia. Lituania rifuti shërbimin e detyrueshëm disa vite më parë, kurse Estonia nuk e kishte shfuqizuar kurrë atë. Edhe në vende të tjera si Polonia dhe Gjermania po diskutojnë gjithashtu rifutjen e shërbimit të detyrueshëm ushtarak. Polonia e pezulloi në vitin 2010, ndërsa Gjermania në vitin 2011.